Altin pse nuk punojnë makinat mjedisësh? Makinat nuk punojnë për arsye se dhitja në fazën e mbarstimit deri në kohën deri më 15 maj. Prej 15 maj tani fillojnë me mjelje këtu, që dikon llogariten ofër 6 muaj që muaj më shfrytëzojmë mi mjel. Dhite kanë qëtë kohë, dhe me thonë që 6 muaj milen, bas 6 muaj e fillon barsimi i tyre edhe e ndërprejnë qumshtin, nuk kanë qumsht. Cila është mesatare, që mund të arrijet për krejer të dhisë? Këto dhisë që i kemë na, 1 liter e gjysë maksimumi, dhe me thonë që arrinë me qitë një dhisë. E sa ditë mund të mjelet? Ato milën, do me thonë, gjdo ditë për 6 mujë rao dhe zi. E keni parasysh edhe kujdesin daj kecit që mos i merët ushqimin? Për këtë arsye, kecavja javlojmë ushqimin dikon ofër 3 mujë, do me thonë ata ushqen me qëmë dhive, dhe tani pas 3 mujë e filloj me ushqim, do me thonë, ju qesëm jonjë, ju qesëm misër, do me thonë, na filloj na me morë qumështin atëherë dhe e përpënojmë. Ka vend edhe për veterinerin këtu që ndonjëherë për vizita? Po, ka vend edhe për veteriner, i kem edhe veteriner, do me thonë që konsultohem edhe me ta, kur kem ndoj smundje, ndoj vinë na vizitojnë, është fauna nga Gjilani, edhe ata na përkrajnë, do me thonë vinë na këshillojnë, na vizitojnë. Dhe kjo racë është përshtatur edhe kushteve agroklimatike këtu? Po, është përshtatë shumë mirë me kushtet klimatike të ambientit, edhe nuk e kam probleme. Racë vendore kje? Po, racë vendore, janë dhi balkanike. Do të thëtë, e keni gjetur edhe formën edhe mënyrën, por përshtatur kushteve të kultivimit rritës, po natyrisht edhe fitimit. Po, i kena përshtatë të gjitha që do me thonë, tani me pas sa ma pak dështime, e kena gjithë racën që nuk mund të me thonë që së një përbalon kushtëv, e tani me pas dështime se ka prej dhive që së një përbalon kushtëv të ftofta klimatike dhe ka dhe ngordhje. Këto i përbalon, do me thonë janë të fort, të kështu fizikisht edhe i përbalon edhe temperatura vëtëllëta. Altin, dimrit pak sa është ma vështirë ushqimi, këto natyrën e kanë pikë referimit të të ushqyrit, nërkaq me dimër, shka përdorë të përushqim sona, qka tjetër? Dimërit ilëshojmë jashtë dhe me thonë, po shumë a shumë dhe me thonë ushqyjen edhe mrenda. Ushqyjen me ushqyjen vëlluminës, dhe me thonë me sonë, jonjë, po edhe ju qesën dhe me thonë misër, krunde. Koncentrate ju? Koncentrate ju, nuk ju qesëm. A bëhet vakcinimi i regullt? Vakcinimi po, bati i regullt nga fauna dhe me thonë që është në Gjilan, ju i pën vakcinat kunder bërcullozës që janë, dhe me thonë vakcinon 2 herë në vetë, si kecat po ashtu edhe dhitë, dhe me thonë nuk ka rrezik për ndoj smundje të dhitë apo të kecat. Dhe deri tash nuk ka trokitur asnjë smundje këtu në fermë? Dere me tani, dere sa i kemë këto, jo, nuk ka pas, asë një smundi, nuk është fashë të këto, asë të dhitë, asë të kecat. Dhe nuk praktikuat koncentrati absolutishtu? Nuk është e praktikushme, dhe me thonë se edhe qumë, edhe rezultatet e qumështit janë ma të dopta, qumështit nuk është cilësor, dhe me thonë, sikur qëshe morin dhitë nga ushqimi nga jashtë edhe nga brenda, me koncentrat qumështit është më, nuk mund të qumë që është qumështë bio. E, kjo këtu shka është këtu? Tanë gurët e krypës, dhe me thonë që janë të prëdhuara, vendin tonë nuk ka kësi, janë cilër nga jashtë, dhe me thonë ka prej Turqijës, prej Bosnjë, është fabrika tyre në Tuzëll, po këtu ka përbërës të shumët, dhe me thonë kanë krep, kanë vitamina, kanë proteina, që nuk është të preferushme, dhe me thonë me pas munges ty në dhitë. Dhe non-stop, dhe me thonë, regullisht i kanë këta gurët e krypës. A përdorin të dhitë, por edhe kecat e përdorin? E përdorin edhe kecat. Edhe është element shumë i rëndësishëm për shëndetin edhe... Për shëndetin e kafshëve, dhe me thonë, nuk kanë munges të hekurit e të vitaminat. Kjo javë të lecën të gjitha kërkesa, dhe me thonë, për vitamina, proteina... A kushton? Kushtojnë, kjo dhe me thonë është rrëth 2 euro e gjysë një prej këtyne, po ka dhe me kilogram matë më thaj që janë, dhe me thonë
triare, gjys, katerare, po na i praktikojmë këto, dhe më thonë se jenë ma të vogla dhe ju për 7-10 ma shumë.